Afrika është kontinenti më i varfër në botë për fatë keq ekonomia e saj gjithnjë në rënje. Shumica e njerëzve në botë që jetojnë më pak se $1 në ditë jetojnë në Afrikë dhe hendeku i të ardhurave midis një pjese të madhe të kombeve afrikane dhe vendeve të zhvilluara është rritur në një faktor për 40 ose 50. Jem 54 vende në Afrikë dhe secili vend ka një sistem ekonomik dhe qeverinë e saj. Të bësh pyetje gjithëpërfshirëse për ekonominë të gjithëve në të njëjtën kohë të ishte si të supozojmë, se Shqipëria dhe Ekuadori kanë të njëjtën dinamikë ekonomike. Por kur bëhet fjalë për varfërinë, ky është një problem relativisht universal në të gjithë Afrikën. Shumica e prodhimit të tyre ekonomik është i paqëndrueshëm dhe i bazuar në sisteme të dyshimta të tymore. Ky fakt bëri që një grup ekonomistësh nga Massachusetts Institute of Technology të kërkonin arsye themelore që shkojnë më thellë se çështjet individuale kombëtare, për të parë nëse ka barriera të përbashkëta për zhvillimin ekonomik në Afrikë, që nuk janë të pranishme në rajone të tjera përreth në botë. Gjetja dhe kuptimi i këtyre çështjeve nëse ekzistojnë ka potencialin për të udhëhequr politikat ekonomike dhe përpjekjet e ndihmës për të adresuar rënien e problemit. Pra cilat ishin çështjet themelore që gjetën studiuesit e Massachusetts Institute of Technology kur përpoqën të përgjigjen këtyre pyetjeve? Si mund të rregullohen këto problematika? Sot vendet anë mbanë Afrikës përballen me një serie problematikash me të cilat bota ndoshta është tepër e njohur. Paqëndrueshmëria politike, korrupsioni dhe shkatërimi i kapitalit e bëjnë më të rrezikshëm vendosjen e industrive në kontinent, që do të thotë se njerëzit nuk kanë akses në mundësi të vlefshme ekonomikisht, gjë që shkakton varfërimin e popullsisë, por më tej shkakton edhe më shumë paqëndrueshmëri politike. Ndërsa bota është e hapur ndaj tregtisë, është bërë edhe më vështirë për industrinë afrikane të konkurrojnë. Është më lehtë për punëtorët e talentuar afrikan të largohen për të gjetur mundësi më të mira në vendet më të pasura. Këto çështje janë të dokumentuara dhe të kuptuara mirë, por ato janë simptoma të problemeve të tjera themelore. Përse Afrika po vazhdon të luftojë një rreth vicioz? Një fillim i mirë do të ishte gjeografia. Toka është një nga faktorët e prodhimit krahas punës dhe kapitalit, por në një farë mënyrë është pothuajse faktori themelor i prodhimit, sepse edhe në qytetërimet më të hirshme që shtrihen mira vite më parë, një tokë mirë pjellore mund të vinte në ndihmë shumë njerëzve. Sa herë që ekonomistët shikojnë varfërinë e përjetuar në Afrikë, ata pothuajse përmendin bollokun e burimeve natyrore që ekzistojnë të gjithë kontinentin, nga metalet e çmuara, lëndët djegëse fosile dhe diamantet. Trilionat dollarët e varrosur në tokën e kontinentit e bëjnë varfërinë edhe më të trishtuar, sepse ndërsa toka është kaq e bollshme në këtë drejtim, e njëjta tokë ka punuar kundër njerëzve që e banonin për mijëra vjet, dhe kanë vënë ata në një pozicion ku sot ato burime janë më të vlefshme, ndërsa ata nuk janë të pajisur mirë për të fituar prej tyre. Trilionat dollarët e varrosur në tokën e kontinentit e bëjnë varfërinë edhe më të trisht, sepse ndërsa toka është kaq e bollshme në këtë drejtim, e njëjta tokë ka punuar kundër njerëzve që banonin atë për mijëra vjet, dhe kanë vënë ata në një pozicion ku sot ato burime janë më të vlefshme, e ata nuk janë të pajisur mirë për të përfituar prej tyre. Pjesa më e madhe e kontinentit ka qenë e izoluar, shkret e tjera sa rast nga kontinenti nga lindja në perëndim. Kjo shkret e tjerë ka një rol gjeografik dhe ekonomikisht të rëndësishëm. Për të kësaj toka në vetvete nuk është veçanërisht pjellore, kalimi në bujësi prodhuese është një nga gjërat më të frytshme dhe më të nevojshme që ka bërë ndonjëherë njerëzimi, por ishte padyshim më e lehtë për të ndërmarrë atë hap, por toka ishte më pjellore në mënyrë natyrale. Shkret e tjerë sa rast nuk është ideale për bujësi, por dhe tokat më pjellore në dukje në qindër të kontinentit kanë cilësi të dobët të tokës dhe janë më të prirura ndaj erozionit, nëse nuk menaxhohen me kujdes edhe nga teknikat më të avancuara moderne të bujësisë. Miqë të dërim i lashtë do ta kishte pasur shumë të vështirë të zhvillonte bujësinë duke pasur parasysh këta faktor. Me që lidhet vetëm me përdorimin e tokës si një faktor prodhimi për zhvillimin ekonomik, kjo rritë dendër kufish dhe thotë gjithashtu se shumë vende janë të shkëputura nga bota jashtme, sepse nuk kanë akses në oqeane për tregtim ndërkombëtare. Infrastruktura e transportit për tregtinë është shumë minimale dhe ajo që ekziston është ose larg zhvillimit të plot, ose janë rrudha të mbetura nga perandoritë koloniale, që po shkatërrohen dhe ishin ngritur në atë kohë me synimin për të shfrytzuar burimet. Në vend të zhvillimit ndarës së teknologjive dhe infrastrukturës kapitalet, ata zgjodhën të përqendrohen më shumë për mbijetesë. Në kohën kur teknologjia arriti në Afrikë, rajonet të tilla si Kongoja drejtoheshin lirshëm nga mbretëria që do të sundonin me më pak mbikëqyrje. Ata do të rrisnin të ardhurat përmes taksave arbitrare dhe do të mirnin ngjyrat me forcë ku ishin të arsyeshme. Ky shtiu grupi që donin të shmangnin sundimin e këtyre liderëve të pakontrolluar, të zhvillonin një kulturë të tregtisë dhe pavarësisë. Institucionet tiranike qeverisëse inkurajuan pikërisht të kundërtën. Grupet e ndara dhe të vetmjaftueshme kanë kaluar deri në ditën moderne, ku edhe brenda kufive të shumta Afrikës, shpesh ka dhjetëra grupe të ndryshme kulturore brenda një vendi, që konkurrojnë për përfaqësim politik dhe pushtet. Në këtë lloj mjedisi është e lehtë për lider të këqij që të vendosen në pozita pushteti, duke qetësuar grupin e tyre dhe duke menaxhuar vendin në mënyrë të tillë që të jetë në kurrizje të gjithë të tjerëve.
të gjitha sfidat që kishte kontinenti i Afrikës, me popullsi të ndarë dhe menaxhim të dobët ekonomik, u përkujsua ndihmën nga tregtia Clipper në Atlantik dhe perandoritë më vonshme koloniale. Evropianët kishin nevojë të importonin një forcë të re punëtore dhe mirëpo, ata nuk do ta bënin vetë, kushtu që u kthyen në Afrikë. Shumë nga sundimtarët afrikanë ato kohë tashmë përdorin vetë punën e skleverëve. Ishin të lumtur të merrin pjesë në këtë industri të tmerrshme në këmbim të teknologjive evropiane. Armët ishin mjete teknikisht të avancuara, por ndryshe nga shumë teknologji të tjera, ato nuk kishin të njëjtin problem vetëm me pretendimin, sepse ato ishin edhe pronë, edhe një mjet presioni për të zbatuar të drejta pronësore. Pra grupet të fuqishme mund të merren mjete për të bërë edhe më të fuqishëm. Arsyeja pse ata nuk krijuan vetëm koloni në Afrikë ishte sepse në atë kohë grupet afrikane pas një historie të gjatë luftimesh mes tyre kishte kundërshtar mjaft të fuqishëm. Kolonitë amerikane filluan të pretendonin pavarësinë dhe revolucioni industrial bëri që ushtritë perëndimore të rriteshin shumë shpejt, duke u bërë edhe më të fuqishëm. Në vitet 1600, manihet me vela prej druri nuk do të ishte ekonomikisht e qëndrueshme për të kolonizuar Afrikën, siç po bënë fuqitë evropiane me rënë të tjera anë mban botës. Por moshtritë moderne duke lundruar manie me avull, kontinenti i madh i Afrikës filloi të dukej shumë tërheqës si koloni. Veçanërisht pas u pasurua me burime që papritmas ishin shumë të dobishme për epokën industriale. Sipas historianëve, kjo periudhë kohore në kontinent ishte vërtet e tmerrshme, por nga një konvershim makroekonomik, kjo hodhi themelet për shumë probleme të qeverisë me të cilat kontinenti ende lufton deri më sot. Grabitjet e dhunshme të pushtetit ndodhen në të gjithë kontinentin, edhe nëse liderët që morën pushtetin ishin plotësisht dëshamirës. Ata nuk ishin trenime për atë që shkon në drejtimin e qeverisë efektive. Rastet e korrupsionit dijese kanë ndodhur. Evropianët shpesh katëronin institucione më legjitime indigjene, kur ata përpoqen të ndërtonin detyrën për arsye kontrolli, për shembull kolonizimi britanik i Nigerisë. Burime natyrore që duhet të jenë mileta e ardhe Afrikës drejt prosperitetit ekonomik, janë përdorur në shumë raste nga udhëheqësit despotik si një armë për të siguruar pushtetin e tyre. Trazirat e vazhdueshme politike dhe sundimi i vazhdueshëm i autoriteteve të pakontrolluara dhe thonë se kontinentin e tërsi ka marrë një goditje serioze të reputacionit deri në pikën ku çdo industri në gjithë Afrikën shihet në thelb si më rrezikshme sesa një industri e gjashme në një kontinent tjetër. Kjo do thotë që Afrika ka luftuar për të marrë fonde edhe për projekte bazë me potencial të madh sepse thjesht konsiderohet shumë e rrezikshme. Botswana është një nga vendet me rritjen më të shpejtë gjatë 60 viteve të fundit që nga pavarësia e saj dhe është një vend i pasur me diamante. Kontinenti gjithashtu përsëri përfshin një serë konflikte gjë që po bën që edhe vende si Kina të bën një prapë të shohë si do të ndodhë gjithë kjo. Askush nuk mund të parashikojë të ardhmen, më së paku ekonomistët, por gjithashtu do të mbahet mend se vetëm 50 vite më parë, pjesa më e madhe e Azisë ishte në të njëjtën situatë ekonomike si Afrika sot. Pra Afrika mund të jetë një histori suksesi ekonomik, një lloj si rajon tjetër që ishte i rrënuar në fillim, derisa nisën më tej të përparonin.